Një 17 vjeçar është arrestuar nga policia pasi drejtonte automjetin e tij me shpejtësi, duke u bërë shkaktar një aksidenti që la të vdekur një 50 vjeçar të premten e 3 majit në Durrës. Makina fillimisht përplas një motomjet dhe më pas përplas edhe një ciklist, ky i fundit mori plak të rënda duke humbur jetën. Ndërkohë, mjeti luksos që drejtoi nga një adoleshent 17 vjeçar devijoi nga rruga dhe kaloi në një tjetër rrugë duke përfunduar në një gomisteri. Në këtë moment është përplasur dhe me një mjet të parkuar në këtë biznes. Fatmirësisht, gjatë përplasjes përfundimtare nuk pati persona prezent, pasi makina tip Mercedes-Benz ndaloi, i riu del nga mjeti dhe largohet për t'u arrestuar disa orë më vonë nga policia e Durrësit në negociata edhe me familjarët. Policia thotë se dyshohet se shkak për ngjarjen është bërë shpejtësia teje të lartë dhe një parakalim i gabuar.